Falënderimi takon Allahu Dhul Gjelal, i cili na ka bë prej dinit islam, i cili vetëm është i pranum të Allahu Dhul Gjelal. Pasi që Allahu Dhul Gjelal për ta në Kur'an ka thonë inë në dine, inë dhe Allahil Islam, feja e vetë me pranume të Allahu Dhul Gjelal është feja e nënshtrimit apo feja e islamit. Salavatet dhe selamet janë bi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, praktikusin matë mirë të dinit islam. Po ashtu pra salavatet dhe selamet kofshin bi familin e tina të pastërt, bi shokët e tina të cilët e kanë përcjell këtë din prej Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, dhe mbi të gjithë ne të cilët kemi dëshmu që Allahu një është dhe se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam është i dërgumi i fundit i tina. Sot do vlezëm do të folim për një hadith të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, të cilin hadith para një 5 ditëve pata rastin me ndëgju prej një alimi, të cilin hadith e kumësue shpesh herë përmendshë dhe kum spjegu për para njerëzve, por se cilën herë që ka diçka ndëgjon për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duket që se keni asnjë herë. E hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është, thon an Ebi Hurajra radhiyallahu anhu, transmetohet prej shokit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Ebu Hurajras, i cili mas shumë ti rivajete ka bon për pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, se pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam pas ka thonë, idha mate ibnu Adem, ku të vdek i biri i Ademit, in kata anhu amelu, ju ndërpritët puna ati njerjut, illa min thelathe, me priashtim prej tre gjonave. Ki hadithi madhi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk po fol veç për muslimant, po fol për këtë njerëzit në rruzullin toksor. Se këtë njerëzit që kanë rruzullin toksor, desh kanë musliman, desh jo musliman, desh kanë të bardh, desh kanë të zi, desh kanë të majt, desh kanë të vogli, desh kanë shnosh, desh kanë smut, desh kanë të pasur, desh kanë të varfër. Kret me preashtim të Allahu Dhul Gjelal, se Allahu Dhul Gjelal në Kur'an po thot, kullu men alejha fan wa jebka wajhu rabbike Dhul Gjelali wal ikram, gjdo gjonë që ka ka në sipërfaqen e tokës, një dit ka me përfundu, ka me met vetëm se ftyra Allahu Dhul Gjelal. Ashtu që krejt njerëzit në sipërfaqen e tokës shka janë pa dalim, i kanë ka dy melaqe me veti, të cilat me laqit të regjistrojnë veprat e mira. Ti e ban një vepër të mira, i minë herë të regjistron, po leqit që ta regjistron, po edhe ta dhe të fishon, ti një e ke bojnë dhe të shkru, po e ban një vepër të keqe, po të pret, helbete, mos pi bjen pishman, të këtërti në akshan. E ban një vepër të keqe, natën e të pret, mos pi bjen pishman, të këtërti në sabah, e nuk i bjen pishman, një ta shkru. Tek terti kur, tek terti në momentin kur vjen melekul mauti, edhe i thot, ja e jetu hen nefsul mutmainne, u ati shpirti i qetë. Ha? Vjen me ta morë shpirtin, e dikujna nuk i thot, o ti shpirti i qetë, po i thot, o ti shpirti i keqë. Tek terti në qatë moment vinë me laqet, në qatë moment, mo me lekt e krytën atë registrimin e vetë, të mshelen qitapet, të mshelen tefteret. Ama në Kosovë dikun kër përshkëshin me pa, po thëshin, a ka vdekbe me kaket, a ka me gjallë. E njoni ish pas habit, thot ka dekbe, e të në qysh mundet me gjallë, a përton kër dek. Ja, ja, po mu i ka me gjallë. Se dikush pojetoj ka për me gjallë, a dikush pojetoj ka për me vdekë. E ki hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam po na kallëzon se kush met gjallë mas vdekjes. Kush është i gjallë mas vdekjes, edhe hala ju regjistrohen sevapet. Qaq sevapet mëdha, shka po ju regjistroj kanë. Sa që kur del për para madhnisë Allahu Dhul Gjelal, po i thoi ka Allahi, o ti filan, shko meri sevapet filan venin, ti kumlon.
E kur shkon me i morë se vapet në atë venin, shka ja kalon Allahu Dhul Gjelal, i shefe dhe se vapet shka si ka pënuaj, ama i ka të veni vetë. Ja kana, mi morë atë se vapet për tutët, se e disë s'munët me mshef për para Allahu Dhul Gjelal, kur gjon, e shkon të zotë, i thotë, o zotë, unë e shkova të ajë venin, shka ti më thave me shku mi morë, po ishin edhe do qera, mësa bon dani të lovija, dani ndryshimja, dani gabim. E anisë Allahu Dhul Gjelal me kesh me robin e vetë. E i thotë, o miskin. Miskin i thënë që ati fukarajs, i cili ashti nevojshëm. Për shdo gjonë, i thotë, shko meri krejt, se unë e di se ti si ke punu, po i kanë punu pasarësit e tu mas vdekjes tënde. Ti ke vdekje mas vete, i ke lonë një vlad të khajrit. Ja, një vlad i khajrit, mas vdekjes tënde, po të arun emnin, po të arun autoritetin, po ban dua për ty, po ban veprat mira për ty, e ato veprat e tina ti po të vinë në vorë mas vdekjes tone. E për atë arsye, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thotë, ju ndërpriten veprat, ju ndërpritet shkrimet, ju mshelen tefteret, me përjashtim tre teftere, nuk po mshelka. Tefteri ma i letë, cili ko ka? Ha? Nisen shka koka i lidh me shpirtin, ama let koka me dhon. Aja është pasunia. E dikush fiton, edhe masë i fiton, edhe pse mali janë shumë i dashur, ashtë i lidh me shpirtin, ama kur vjen dikush e i thot garet me vla, a i thot garet apo, që bërëm që të pilon për Allah. E ato paret e tina shëndrohen në vakaf. Vakaf është fjalë arabe. Çka do të thonë? Mall i zant, i bllokuar. Çka nuk mundet dikush me manipulum me ta. Po kush veç Allahu Dhul Gjelal është ai i cili e shpërblen. E ti e lën çat mall për Allah. E ti vdek ama i malli jot hala dikush ja she hajrin. Ti vdek ai bunari jot hala punon. Ti vdek ajo rruga jote hala çarkullon. Ti vdek ajo pema jote hala hajn edhe shpenzit pisajnë. Ti ke vdek ama e shkolla jote hala çet talebe. Ti ke vdek ama e xhamia jote hala falen njerzin ta. Ti ke vdek ama e hajrati jote hala përmendet. Ha? Do thot ti të regjistrohen. Tek te ti sa të ekziston ai hajrat të cilin ti e ke lënë për hir të Allahut Dhul Gjelal. Ama ka një sen shka është hala ma shumë se mali. Ma shumë se mali, kush është të vledhëzën? Është fjala. Është besimi. Është një urdhën i mirë. Është një vendim i qartë. Është një këshillim qka i pët për Allah. Pra ta syje për nga mire sallallahu aleyhi ve sellem, po thotë, qka? Au ilmun ju në tëfa u bihi. Dikush vdic, ama mas veti e la një formull. Edhe njerëzit thënë, kja formulla e filonit, ose kja lafi i filonit, ose kja është ustalëki i filonit, ose kja është mjeshtria e filonit, ose kja është operacija e filonit, ose kja është ditunia e filonit. Edhe njerëzit bohën i dare me mente tua mas vdekis tonë. Ti e ki fol një laf, a më mbe qatë lafin tënë, dikush bëhët i dare, mas vdekjes tëne. E sa herë shka përmendet emni jëtë, ati ke vdek, Allahu Dhul Gjelal të regjistron në sevapet e teftereve tua. E hala ma i dashur, se lafit, kush është e vladi. Kur gjon nuk krahasohet me e vladi. Njeri ju fitonë, e ban mall, e ban pasuni, ama me bëmi usmu e vladi, mundohet me shkrim, me mall, me pasuni, me dije, me autoritet, me kakret, veç ta ketë e vladin shnosh edhe gjallë. Për shka? Se e vladi dhe thot një pjesë e trupit tanë. E dikujna i ka vdek një e vlad, e a i vdese mente a i ka, hala nuk e harran. Atë gjegën e tina hala e ka. Së kur shka e kanë pas për nga mërtë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kur i ka vdekë Ibrahimi djali i fundit i tina, ka
ka thonë, o Zot, une po e kontrolloj që ta shka ashtë ndorën teme, ama që e shka ndorën tonë, s'muj me kontrollu, ti kontrolloj. E lotin, kërkush së ne kontrollon, me të ra loti, pidhim të zbërram, edhe zemra mu të gjekë, kërkush së ne kontrollon, veç Allah e kontrollon. Ama gojën, veprat, mës me piskluti, mës mu bohe, i fshim, të thot ato ti i kontrollon. Ama zemrën, lotin, veç Allahu Dhul Gjelal e kontrollon. E kje vlad, të cilin ti po e len për mas, qka ki investu taj? Në cilën në rrug e lave? A e lave që mi apo herin mas vdekis, apo e lave që mi apo sherrin mas vdekis? Pra të cilën nëse e morna edhe e shfletojna Kur'anin, edhe e shofmi terbijen e pengamerve, kina me pasë e në për shumë ajetet Kur'anit, pengamert i kanë këshilu djemë të vetë, se shka me punu mas vdekis tinve. E një pjatinve ajeteve, ajeti Jakubit a.s. ku Allahu Dhul Gjelal bukfalisht po e përmen bash këtë tem. Thot em kuntum shuhada, a ishi ju prezent, idh hadaral Jakub el maut, kur i erd Jakubit vdekja. Jakubit a.s. halo para se mi ardhën vdekja, qka boni? I mledhi djemë të vetë. E kur i mledhi djemë të vetë, qka ju tha? Qfar emaneti ju la? Kale li benihi ma ta abudune min ba'di. O djemë të mi, ju një të mpa që ju një janë monshtrat vdekis. Edhe përdu me vdek, po përdu me dit, ju mas vdekis teme, ka kini me adhuru? Kujna kini miran sejde? E djemë të vetë, ja dhan një besë. Jakubit a.s. të cilën bes për e regjistron Allahu Dhul Gjelal në Kur'an, edhe për thot na abudu ilaheke, o baba jem, na mas vdekis tane kina me adhuru Allahin tan, kina me adhuru Zotin tan, wa ilahe abaike, po kina me adhuru edhe Zotin e babës tan. Se Jakubit djali pejgamberit, djali pejgamberit, dhe thot pejgamber, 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 dhe thot këtë, këto pengamert, një zote kanë, po përdojnë ki me avërtetu që zotin tanë, po zotin e babës tanë, po zotin edhe dëbabgjishi tanë. Kush janë ato? Po thot Ibrahim, wa Ismail, wa Ishak. Dhe thot zotin e Ibrahimit, a.s. e zotin e Ismailit, për cilit dhe thot burojnë Arapt, edhe zotin e Ishakit, për cilit bunojnë që fut e sotit. Ilahën wahida, i cili thot ashtë një zot, wa nahnu lehu muslimun, dërsa na atina për ju nënshtrohemi. Në këta jet apet po përmendën tre cilësi. Ibrahimi a.s. i cili e la vakfin matë madhë në dunja qabën. Ibrahimi e ka ndreqë me ka me djalin e vetë, me ndimën e kujna, veç vetë ata gurë mas guri, tak, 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 e regullun qabën, të cilin qabe një dunja e viziton, e cila qabe hala vazhdon thirja Ibrahimit a.s. Vakaf ki, vakaf ku njerëzit shkojnë edhe madhnojnë Allahun Dhul Gjelal. Po mas vakafit Jakubi a.s. po len shka vasjet, kshila, kujna pja len e vladve të vetë, e po përmenën ato kshilat e tina, sikur shka përmenën këshillat e Lokmanit a.s. i cili e boni vasjet edhe e këshilloj djalin e vet, e i tha, o birja, dije se zulumi ma i manë si përfaqin e tokës shka është, Allahit me i bon shirkë, Allahin harujt. Dhe thot, nuk ka zulum ma të manë si përfaqin e tokës se mës me njoftë Allahun Dhul Gjelal. Qaj shka Allahun nuk e njoftë, qafir është, që kja është taj zulum qari ma i manë si përfaqin e tokës, shka asë lafi nuk ju mirët atina. Psa i duke ka njoftë Allahun e për këtë qertë, më sfolmi mu. Edhe e treta qka, po ka qef, Jakubi, po edhe kejtë për nga mërë që ma zveti me lonë ka, e vlatë të cilët kanë me njoftë Allahun Dhul Gjelal. O vdheze, jo djali, po një musliman i thjesht, me ardhë me ta vizitu vorin, edhe me thonë, Esselamu Aleikum, dara kaumi minel mu'minin, Allahu Dhul Gjelal, pigojës tina dritë shlon,
Ajo drit hinë të vorri që atina i vdekmit, janë drichon vorrin. Një musliman i tjesht, e më stfolmi dhe thotë kur vjen një djali jotë, të cilën e ke rrit në halal, e ke lanë mas veti, e ajo mundohet ti me ta bon haqin, e mundohet me t'i la borgjit, e mundohet me ta rujt emnin, e mundohet me të përmen për të mirë, e mundohet me u falë, e mundohet me dhonë zeqatë, e mundohet me u bon pi burave të mirë, sa të egziston, sa të egziston e sa të punon aj, ti e të vinë se vape, se ti e konë se bep me lanë mas veti qatë e vlatë të kherit. Pra ta syje, investimi ma i madhë, qka ashtë, investimi ma i madhë ashtë që mas vetit na me lanë e vlatë të kherit, të cilët nuk na harrojnë në doa, të cilët na përmendin neve, e inshallah edhe mas vdekjes tonë, Allahu Dhul Gjelal na pasunon me se vape, si kur ki njeri i cili dul për para Allahu Dhul Gjelal, Allahu i tha, i kanë punu pasarësit e tu mas vdekjes tonë, e ju kanë mledhë e rifit se vape sa, sa kodrat e tihamos, a kodrat e tihamos janë një varë kodra që ka rrëthekojnë meken, qashtë shumë ju kanë mledhë se vape pikujna pi pasarësve të vetë. Na e lusim Allahu Dhul Gjelal që edhe mas vdekjes me me gjallë, edhe mas vdekjes me mos me na umshelen tefteret e tona, edhe mas vdekjes Allahu Dhul Gjelal me na regjistru se vape në përmjet hajrateve të cilat i lojna, në përmjet fjallet mira të cilat i folna, në përmjet e vladve të kajrit e të mirë të cilat i lojna mas neve. Lusë Allahu Dhul Gjelal që Allahu Dhul Gjelal me i shpërbly musliman duke bon vepra të mira dhe duke lan hajrate. Lusë Allahu Dhul Gjelal që Allahu Dhul Gjelal me ju mundsu muslimanve me fol fjallet mira dhe me lan vepra të mira edhe me u përmen me veprat e mira. Lusë Allahu Dhul Gjelal që Allahu pastinve me lanë dhurjet të kajrit, si kur shka e kalon dhurjetin e Jakubit a.s. të cilët dhe thot e ka njoft Allahun edhe janë kon të atinat në nështrum. E kulu kauli hadha, wa stakfirullahi li wa lakum, wa akhiru dawana, anilhamdulillahi rabbil alamin.